Bacu, selam aleikum. Aleikum, selam. Vazhdoj me komentimin e komenteve. Një komentues thot, me vdekje mbaron gjithçka. Pas vdekjes, s'ka kur gjo, çdo pretendim tjetër është mashtrim, thot. Si pas ati. Ajo është jo besimton, është ateist, është materialist, ai beson se me vdekje gjithë e përmban. Po këtë bota është dëshmia më e mirë se kur gjo të përmban. Edhe vjeshta është dëshmi se on vjesh përmban çdo gjo, po vjen pranvera, rrin gjallë çdo gjo. Edhe gjumi është fundi i ditës, mi po më gjithë zgjohesh edhe vazhdon jetën. Dhe i sa të vjen vdekja, e pas vdekjes ka pas të një gjallje, që pas të vjen shesh lëksia. Dhe adish, kjo që thot, kjo është pretendim. Ajo që themi na është pretendim. E vërtetume edhe fetarisht për komentatora, e vërtetume edhe me shumë argumente të natyrës, të jetës. Edhe nevoja për me pas një ditë gjukimi, ku drejtësia ka me qenë absolute, është për gjithë njerëzit, nuk ka njeri në botë që nuk e ndinë vetën me këtë nevojë, se kjo botë s'ka drejtësi në këtë. Dhe tjetë shtetë i thëtë të i zhvillum, i përparum, i drejtë përse i s'ka drejtësi atë nuk e. E duhet një ditë ku kena me dalë për azotë dhe gjë ku shka me dalë më gari për vepët e veta dhe ka me dalë që është drejtësi absolute. Sikur se e themi na vazhdimisht e thamë edhe të ashtë të gjeratë, dhe një ditë ku edhe jo muslimani ka me marë hakun e vetë nga muslimani që ka bërë padrejtësi. E mos flasim për muslimanin që ka marrë hakun e tij nga muslimani që ka bërë padrejtësi, e mos flasim për një musliman që ka marrë hakun e tij nga një jo musliman që ka bërë padrejtësi. Madje edhe kafsh, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kafsha pa brina ka me marrë hakun prej kafshës me brina, që ka goditë edhe ka shkuar me brinat e veta. Kjo ditë ka mendoj. Ky, mos e ne shkojmë hipotetikisht themi. Supozojmë se ky edhe ai s'kemi fakt argumente, pretendime kemi ne ata. Nëse ki nuk beson ditën e ringjalljes. E unë tham kam pas ditën e ringjalljes. E nëse të vdesim ti kena me vdekje. Edhe nëse nuk ndodhi te kiameti, unë a hupi diçka se hupi kurrë. Se jam kon më i kujdesshëm, kon më i vëmendshëm, më i disiplinuar. Pra për gjetu një jetë mirë. Po. Ama nëse nëse ndodh kiameti, ke çfarë bën? Ande thënë shkencëtarët muslimanë, ku japi përgjigje këtyre atisave, thënë hipotetikisht, nëse supozojmë se mundësia për me qenë saktë që thënë ata është 50-50. Variabël. Atë dhe me na me besu se ka kiamet e mos me ndodh, është më arsyeshme se mos me besu se ka kiamet e me ndodh kiamet. Që këtë argumentet të kasin se ka jetë pas vdekjes, ka llogari pas vdekjes, andaj një poet ka thonë, si kur të kishtë qenë jeta që me vdekje përfundon dhe gjdo gjë më baron, atë dhe ishkom vdekje rahati për gjdo gjë për gjdo këndë. Ama që ka ndodhë? Këtë njerëzit, në momentin e vdekjes, sidomos ata zullumqarët, i kap panika, i kap stresi, i kap shqesimi. Pse? Sepse veç fillon me pa jetën në tona. Me konë që s'ka ahiret, atëra e s'du të mu shqesu heq. Do më thonë me vdekjen është fillimi. Po, është henes, andaj, dushe me vazhdu atë fjallën. Me konë se me vdekje përfundon çdo gjë, atër vdekje do shkon rahati nga çdo gjë. Por me vdekjen tonë fillon çdo gjë, aty dhe është drejtësia absolute, henes, do apë në logari, atëre, andaj të na i themi, logaritë e vetën tonë para se të logaritësh. Edhe përgatitë për ditën e llogarisë, kur çdo gjë ka me të llogaritë. Kjo që ka ringjallje edhe gjithsesi ka mendon një gjë të tillë. S'kam qenë pa të pici kjo video kam u bë virale në audio në TikTok e sen. Kush është i shpituar, i shpëtuar pas vdekjes? Ai që beson Zotin dhe i përmbahet udhëzimeve të tij. Edhe ai që bën sabër zullumin e ateistëve dhe materialistëve. Akuzave, shamjeve, ofendimeve. Kush e ecë këtë udhë i qetë, stabil, ai ka me qenë i gëzuar, ai ka qenë lutur. Këtë ta, që i këto kanë depresionën këtë botë, janë duke bujtë edhe tash, janë të palumë të edhe tash. Andën e themi, hadi be të na, hadi be sonë Allahun, adhe në ahiretin, knashtë një valla po. Jeton edhe tash mirë, a ma më nësi është edhe kërë desi kini me shkën gjenet ta. Kështu, vujtje këtu, vujtje atje. Allah i shpër lepë, sëramu lepë.